3 apo 4 milion më shumë që do të konsumojnë dhe do të lënë pas mbeturina. Është sfidë shumë e madhe. Nuk po zgjatem më tutje, se besoj që u zgjata mjaftueshëm, por dua ta mbyll me një element të fundit që është aksesi në bukuri. Se të flasësh për bukurinë e Shqipërisë është një gjë, për larmin e saj, por të garantosh akses tek ajo bukuri është një gjë tjetër, që do të thotësh infrastrukturë, që të japësh mundësi turistëve, vizitorëve që të prekin çdo vend dhe gjithmonë më shumë vende të këtij trupi të Shqipërisë që ka hire të jashtëzakonshme dhe që ka një larmi shumë të madhe bukurie. Pra, jo vetëm të krijosh rrugët për të shkuar, por të krijosh dhe mundësinë që ato rrugët janë sigurta, që lëvizshmëria në ato rrugë të jetë aq sa mund të jetë në një sezon piku pa shumë ngarkesë që të shkatron nervat, dhe jam shumë i kënaqur personalisht njëherë, sepse personalisht është një ngarkesë shumë e madhe fluksi i mesazheve dhe i shfryrjeve që janë plotësisht mirë kuptuara të atyre që kalojnë drejt fushkrujës për të ardhur në pjesën më poshtë, pasi në korik, në gusht dhe në vijim nuk do të kalojnë më ande nga kalojnë zakonisht, ose mund të kalojnë dhe ande nga kalojnë zakonisht, por do të kenë të hapur segmentin thuman kashar me standarde totalisht të tjera si pjesë e koridorit blu ose autostradës Adriatico-Joniane që është projekti ynë më i madh i infrastrukturës dhe që do të vazhdoj me segmentet e tjera në vijim për të pasur ne segmentin ton të autostradës që na fut në unazën mesdhetare të turizmit më në fund. Është shumë, po ashtu, knajsi që të hapim tunel e Llogaras, i cili do mundësoj një akses shumë më të shpejt, një akses shumë më të sigurt, një akses shumë më të këndshëm, do thosha, edhe pse panorama e ardhjes vërdall në atë malin e Llogaras është e jashtëzakonshme, por edhe rruga e re me tunelin ka një akses në pamje të cilat ishin panjohura për ne më parë dhe që janë realisht spektakolare për çdo që do të kalojë andej. Ndërkohë që besoj në maj do të hapim dhe garën ndërkombëtare për aeroportin e Gjirokastrës, i cili do të shërbejë të gjithë zonës së jugut. Belinda i tha arsyet pse u vendos përfundimisht Gjirokastra, duke u konsultuar edhe me ekspertizë ndërkombëtare etj. Dhe nuk tha një arsye që nuk është arsye ndërkombëtare, është arsye kombëtare, sepse duke e vendosur Gjirokastër, jeni të bindur që do kursehet në mënyrë më këmbgulse edhe benzoli për avionët. Jam i bindur për këtë. Edhe pastaj Gjirokastra mund të dalë edhe me një brand vetin për ndihmuar aeroportet e tjera ndërkombëtare se si mund të harxojnë më pak edhe të fluturojnë më shumë. E mbylla, besoj, uroj që të gjithë bashku do të jemi shumë të fokusuar në këtë sezon për ta fuqizuar imazhin e Shqipërisë, që tani më është totalisht një imazh tjetër, dhe nuk është një imazh tjetër
sepse kemi arritur të shesim jashtë diçka që nuk e kemi, por është një imazh tjetër, sepse kushdo që vjen duke shkuar mbas atij imazhi, e gjen Shqipërinë edhe më të bukur se sa që tregojnë fotografit, apo se sa që tregojnë videot që shikon dhe që janë arsyeja pse vjen. Dhe në këtë pjesën këtu, është edhe kontributi i të gjithëve ju, e i gjithë tjerëve që janë këtu, dhe pa tjetër, më vjen keq për ata që nuk duan ta pranojnë, po është puna e qeverisë. Është puna e regjimit. Regjimi ka punuar me largpamësi, ka punuar me strategji, dhe regjimi ka një aftësi ndër shumë të tjera, që ata që luftojnë me regjimin nuk e kanë. Regjimi nuk fle. Faleminderit.